Do të ndryshem kretësisht të më në informacioneve tona, të gjithë bëjmë i kurios në lidhje me motin se si do të vijoj ai, për momentin por edhe për orët në vijim, kemi një telefon në dorë, shkojmë edhe e kontrollojmë aty. Dhe aktualisht Tirana po përjeton temperatura relativisht larta, pasi shkojnë deri në 34 gradë Celsius, të paktën kështu thot edhe informacioni në bazët asa që ne njohim në përmjet telefonit, por ka një institucion i cili është zyrtar në lidhje me matjet e temperaturave, sa gradë Celsius shkojnë ato, bën edhe parashikime në lidhje me motin edhe kushtet atmosferike. Dhe këtë na i jep gjithmonë në mënyrë të gatshme dhe me shumë mirësjellje Meteo Alp, kam kënaqësinë të komunikoj në këtë momente me sinoptikanin Hakil Osmani. Përshëndetje Hakil. Përshëndetje. Vala e të nxehtit duke se është ende prezente në Shqipëri, ka zona të cilat po përvlohen nga temperaturat e larta, por kemi disi më të freskëta disa zona të tjera. Një përshkrim të asaj se çfarë po ndodh me kushtet e motit sot. Në fakt keni të drejtë, temperaturat gjatë ditës së sotme në pothuajse pjesën më të madhe të territorit shqiptar kanë qenë shumë të larta, ku në zonën e ulët janë regjistruar vera dhe 39 gradë Celsius në qytet, 38-39 gradë Celsius në qytete si Shkodra apo ashtu Tirana, por zonat më qendrore si Elbasani, Berati dhe më në jug Gjirokastra kanë shënuar vera dhe lehtësisht mbi 40 gradë Celsius gjatë ditës së sotme. Por, për fat të mirë, presim një përmirësim për sa e përket vlerave termike, pasi pritet që në ditën e vim ato të ulen gradualisht. Sigurisht jemi në mesjavë dhe temperaturat janë relativisht larta, kështu konsiderohen edhe pse jo normale, pavarësisht se jemi edhe në ditën e fundit të qershorit, si parashikohet ndërkohë fundjavë, Akil? Për fatë mirë, siç e thash, kemi një ndryshim të tablos termike ku pritet që temperaturat gradualisht dita ditës ato të ulen, duke bërë që deri në fundjavë të kemi vlera në territorin shqiptar edhe në 35-36 gradë Celsius, vlerat maksimale në territorin shqiptar, po ashtu një rënje ndjeshme do të jetë edhe në vlerat minimale, ku pritet që në zonat malore vlerat minimale të luhaten në 11, rreth 11 gradë Celsius. Pra, deri në fundjavë pritet që të kemi një normalizim për sa e përket vlerave termike, duke bërë që si maksimume, por po ashtu dhe vlerat minimale pritet të jenë rreth vlerave normale, edhe pse me një rreth 1 grad më të larta se sa për sa e përket korrikut, por sërish do të jenë shumë më komode gjatë kësaj fundjave që vjen se sa temperatura që po përjetojmë aktualisht. Po ashtu dhe në zonat bregdetare pritet të kemi një rënje të vlerave termike, duke bërë që ato të luhaten në vlerat nga 32 në 33 gradë Celsius për gjatë vjes bregdetare, ndërsa në zonat malore gjithashtu do të vijojë kjo tendencë e mirë e vlerave termike, duke bërë që maksimumet të shkojnë jo më shumë se 27 në 26-27 gradë Celsius. Përjetuam vlera termike, siç e that ju, në gradë deri në 42, e ndërsa si parashikohet korriku, do tjetë po ka që nxehtë sa këto ditë përvëlluese të qershorit, prej disa ditësh, themi kështu, jo i gjithë muaj. Në fakt, për sa i përket muajit, korrik pritet që të ditë që i par i këti muaj të jetë kryesisht me vlera shumë afër vlerave tipike për sa i përket muajit korrik, por që në pjesën tjetër të mbetur të këtij muaji presim ditë të nxehta, pasi është edhe zemra e verës, sigurisht në momente të cilat ne do të kemi qarkullim të masave ajrore nga veriu i kontinentit afrikan, pritet edhe vlera ekstremisht të larta në territorin shqiptar, ku nuk përjashtohet mundësia që sërish gjatë këtij muaji të përjetojmë vlera edhe 40 gradë Celsius në territorin shqiptar. Në qoftë se këto masa ajrore të cilat vijnë nga kontinenti afrikan janë të pasura dhe me lagështirë, atëherë këto temperaturat të cilat neve e japim do t'i ndjen si dhe 5 gradë më shumë se sa ato shënojnë në hije. Ndërsa në qoftë se një personat dhe publiku lëvizë në ambjente të zhveshura, sigurisht që atëherë temperaturat do të ndjen akoma dhe më të larta, gjatë orëve të drekës kryesisht. Parin edhe vlerat maksimale. Edhe njerë, ju lutem? Që mund të arrim vlerat maksimale dhe risa? Nuk përjashtohet mundësia që sërish, kur kemi këto masa nga veriu i kontinentit afrikan, nuk përjashtohet temperaturat sërish dhe në 20 gradë Celsius dhe lehtësisht kjo temperatur edhe mund të kalohet. Momentalisht për këtë verë rekordi është 21.6 gradë Celsius që përkon me qytetin e Kuçovës, ndërsa zonat të cilat kanë përjetuar temperaturat të larta, ato të cilat përjetojnë gjatë stinës së verës në teritorin
që ta temperaturat më të lata janë zona e ullët nga Shtria në Shkodër, Tiran, Elbasan, Berat, Gjirokastër, dhe Tepele, këto janë dhe zona të cilat përjetojnë në vlerat më të lata. Nuk përjashtohet mundësia që gjatë valve të të nxehtë që tashmë në territorin shqiptar gjatë stinjës së verën, të verës janë bërë të shpeshta, nuk përjashtohet mundësia që të kemi sërish temperatura shumë më të larta të cilat shkojnë edhe mbi 8 apo 9 gradë më të larta se sa vlerat normale që duhet të jenë për muajin korrik ose edhe për muajin gusht, ku nuk përjashtohet mundësitë e valve të nxehtit. Ju e nënvizuat pak më herët në lidhje me zonat bregdetare, por dihet që korriku dhe gushti janë periudat ku zyrtarisht marrin pushimet edhe shumë qytetarë, pjesa më e madhe të cilve i drejtohen edhe bregdetit, qoftë ky në Durrës apo në jug e apo në pjesën tjetër në veri perëndim siç është Velipoja apo Shëngjini. Ç'i mund të themi në lidhje me temperaturat që do të karakterizojnë këtë zonë për valësimin e det, për erën që mund të karakterizojë pikërisht zona turistike bregdetare, Akil? Përsa i përket zonave bregdetare, deri këtë fundjavë pritet të jenë të favorshme, pasi dhe parametri i erës nuk do të jetë shumë i ndjeshëm në detë hapur. Ajo pritet të shkojmë në intervale të shkurtra kohore nga 40 në 45 km për orë, por duke ju afruar më shumë brigjeve detare, do të më së shumti deti do të ketë një valëzim të lehtë dhe nuk do të jetë problematik për pushuesit të cilët do të zgjedhin bregdetin shqiptar për ta shfrytzuar. Jo vetëm gjatë fundjavës, por pothuajse pritet që ky 10 ditë sipas i këtij muaji të jetë i favorshëm për të shfrytzuar nga pushuesit. Në fakt, jo vetëm zonat bregdetare, por edhe zonat malore do të jenë mjaft komode për të frekuentuar si pasojë e temperaturave të cilat do të përjetojmë në të paktën këto 10 ditë të parë, që do të jenë rreth vlerave 27-28 gradë Celsius, vlerat maksimale. Po ashtu pritet që përsa e përket kushteve të motit, kryesisht territori shqiptar të jetë në bizotërimin e këtjellimeve dhe vranësirave kalimtare, kryesisht që janë gjatorve të mesditës dhe pasdites, her pas here në zonat malore, kryesisht mbete në zonat veriore dhe veri lindore, në zonat e theta malore, nuk përjashtohet mundësia e ndonjë rrebeshje afat shkurtë shiu, por që nuk do të jetë problematik pasi sërish do të rikthehen këtjellimet. Mirë, Akil, unë falenderoj për këtë informacion të rëndësishëm që sa po transmetove në Report Televizion dhe në Studio Live për gjithë teleshikuesit tanë. Faleminderit ju.